nga diabeti, zbuloni qelsin që e lufton këtë sëmundje kaq shumë të përhapur. Diabeti tipi 2 dhe mbipesha janë të lidhur angusht me njëra tjetrën. Personat që janë mbipesha apo obez kanë rrezik më të madh ta zhvillojnë diabetin e tipi 2, i cili është sëmundje kronike që karakterizohet me rritje të nivelit të sheqerit në gjak. Ky tip i diabetit mund të shpjerë në komplikacione serioze nëse nuk kontrollohet, duke përfshirë humbje të shikimit, probleme të zemrës dhe enëve të gjakut, dëmtim të nervave, dëmtim të veshkave dhe çrregullim të dëgjimit, e të tjerë. Por diabeti tipi 2 mund të parandalohet dhe të trajtohet nëse kontrollohet. Në studimin e ri nga Universiteti i Cambridge-it është zbuluar se humbja e të paktën 10% të peshës në 5 vitet e para të diagnostikimit mund t'i ndihmojë pacientët ta largojnë thuajse krejtësisht sëmundjen. Obeziteti është faktori më i madh i rrezikut për zhvillimin e tipit 2 të diabetit. Rrjedhimisht, arsyeja se pse shkalla e tipit 2 të diabetit është në rritje ka të bëjë se njerëzit vazhdimisht po shtojnë peshë dhe po e shmangin aktivitetin fizik. Prandaj, ekspertët rekomandojnë që njerëzit ta kuptojnë rëndësinë e menaxhimit të peshës përmes rritjes së aktivitetit fizik dhe mbikëqyrjes së ushqimit.